Më 8 mars festohet dita ndërkombëtare e gruas, si datë që përkujton lëvizjen për të drejtet e grave. Respektimi i parë i ditës së gruas, si historikisht, është mbajtur me 28 shkurt 1909 në New York. Më pas, 8 marsi, u sugjerua nga konferenca ndërkombëtare e gruas në vitin 1910 për të bërë një ditë ndërkombëtare e gruas. Në vitin 1975, kjo datë u miratua nga Komet e Bashkuara. Ideja për ditën ndërkombëtare të gruas u hodh fillimisht në fillim të shekullit të 19, e cila ishte një periudhë e tronditur nga trazira dhe shtimi i popullsisë në botën industrializuar. 8 marsi njihet si dita e gruas sot në të gjithë botën, madje në shtete të ndryshme, kjo ditë festohet si festë kombëtare. Përfundimisht, 8 mars u vendos si dita ndërkombëtare e gruas pas tragjedisë së 25 marsit 1911 në një fabrikë po në New York, ku zjarri rënë në një fabrikë ku punonin vetëm gra, shkaktoi 146 viktima, shumica e tyre emigrante. Në ditën e gruas protestohet dhe festohet në shumë vende të botës. Në këtë ditë organizohen demonstrata dhe evente dedikuar grave. 8 marsi sot shërben jo vetëm për bashkimin e grave në kërkesat për të drejtat e tyre pa dallim feje, race, kulture, gjuhë dhe prejardhje, por edhe për të kujtuar përpjekjet për barazi, paqe, drejtësi dhe ndërtim. Sot kjo datë përkujtimore kërmtohet në të gjitha vendet dhe urohet në të gjitha gjuhët e botës. Për çdo 8 mars, fëmijët në gjithë botën ju dhurojnë nënave të tyre lule, dhurata të shumta simbolike të tjera në shenjë dashurie për nënën, këtë edukatore të shtrenjtë dhe krijuese të jetës. Stafi i televizionit Adrianet përfiton nga rasti për t'i uruar të gjithë nënave dhe motrave, gëzuar 8 marsin, kalofshi një ditë sa më të bukur.